Por këto çështje do doja të diskutonim. Avlon, ti po i trajton që jemi në një politikë normale. Ka tre komponente, unë nesër kam bërë një shkrim, ka tre komponente që nuk kemi në kushtet e një politike normale. E para, një korrupsion i paparë si asnjëherë tjetër, i kombinuar me një kriminalitet parlamentit, dhe e treta me kanabis. Pra kemi tre këtë, korrupsion, krim, kanabis, të cilët determinojnë, përcaktojnë mjedisin politik në cilët të bëhet konkurenca. Pra jemi në një kushte asimetrie totale dhe në këto kushte ka vetëm një zgjidhje, e ka thënë doktori, po se ka thënë doktori pari, e ka thënë Joseph Doli. Joseph Doli është kryetari i Partisë Popullore Europiane që ka thënë në vendet e Ballkanit mbretëron banditizmi, krimi dhe korrupsioni. Në qoftë se atje nuk vendoset rregulli shteti ligjor, atë do të ketë revolucion. Pra, njerëzit duhet të kuptojnë me servilizëm, me heqje mënjan, mos flasun se le të flasin tjerët e kështu me radhë, këtu gjendja do shkojë keq e më keq.